Shkëqësia juaj, Kryeministër Zoti Edi Rama, Kryeministër i Republikës Shqipërisë. Ka qenë një kënaqësi e madhe dhe nder të takohesha me shkëlqësinë tuaj sot e natyrisht edhe me delegacionin tuaj të shquar. Në fakt, kjo vizitë e rëndësishme reflekton marrëdhëniet e shkëlqyera dhe historike me vendet tona gjatë dekadave. Kemi pasur diskutime të rëndësishme sot, gjithashtu kemi parë aspekte të bashkëpunimit dypalshëm dhe kemi diskutuar çështje ndërkombëtare me interes të ndërsjellë. Patëm derin që të priteshim edhe nga shkëlqësia e ti, presidenti Abdul Fattah Sisi, ku edhe njëherë u theksuan marrëdhëniet e shkëlqyera midis dy vendeve e dy kombeve tona. Duke qenë në qendër të dy rajoneve shumë të rëndësishme, atë të Ballkanit dhe lindjes së mesme, dy vendet luajnë një rol shumë të rëndësishëm për të siguruar stabilitetin brenda këtyre rajoneve tona, kështu që vërtet diskutuam me shkëlqësinë e tij zona fushat e mundshme të bashkëpunimit në vitet që vijnë. Në takimin ton së bashku sot me shkëlqësinë e tij kryeministrin diskutuam mënyra për të rritur, për të forcuar marrëdhëniet midis dy vendeve kombeve tona dhe gjithashtu diskutimet tona u përqendruan tek rritja e bashkëpunimit në fusha të ndryshme për turizmin, energjinë, tregtinë dhe kulturën. Gjithashtu shkëmbyem edhe pikpamje për çështje ndërkombëtare. Diskutuam dhe mbledhjen e seancës së parë të Komitetit për Bashkëpunim Teknik Shkencor e Kulturor që do të bëhet në kryeqytetin Tiranë muajin tjetër. Jam besim plot se ky takim do të jetë një kuadër mbështetës për marrëdhëniet tona e do të nxitë bashkëpunimin për ekonominë dhe investimet. Theksova gjithashtu edhe rëndësinë e ngritjes e një komisioni të përbashkët të Këshillit të Biznesit të Shqipërisë si dhe atij të Egjiptit me përfaqësues të Federatës dhomave të tregtisë dhe industrisë. Natyrisht kjo do të inkurajoj pra që të vijojë marrëdhëniet më tej. Në fund të bisedimeve tona dëshmuam në nënshkrimin e tri marrëveshjeve të bashkëpunimit që përfshin njësër aspektesh të bashkëpunimit kulturor. Në fund, shpresoj që kjo vizit do tjetë një pikthese drejt forcimit të marrëdhënieve midis dy vendeve tona në të gjitha nivelet. Egjipti pret me padurim që të ndërtoj më tej mbi këtë moment të forcoj marrëdhënie tona dhe të rrit bashkëpunimin dy palësh. Edhe njëherë, shkëlqësia juaj, Kryeministër Edi Rama, ma dua t'ju falenderoj dhe t'ju uroj një tur të këndshëm nesër, duke qënë se do të shihni disa nga arritjet më tjerë se këndshme këtu. Falemderit shumë. Thank you, falemderit, Kryeministër. Let me express, më lini të shpreh occasion, my gratitude në këtë rast mirënjohjen time për mirë se ardhjen mjaftë të ngroht për mikpritjen që në fakt përcaktohet, përkufizohet me ndjenjën e fortë të miqësisë këto ditë, gjithashtu edhe për momentin më të rëndësishëm të ditës, takimin me presidentin, të cilit dua po kështu t'i shpreh publikisht falënderimet nga zemra. Më lejoni të them me këtë rast se përpara se Egjipti të bëhej shteti i konsoliduar që është sot me një ndikim të gjerë në rajon, e fal edhe mençurisë e vizionit të presidentit e qeverisë suaj. Nuk duhet harruar që për shumë dekada, sidomos në shekullin e 19,
Ai u shfaq si ëndra amerikane e Orientit me mundësi të panumërta që ofronte kultivimi i pambukut ndërthurur me vizionin brillant të një strategu të rall, një general, Muhammad Ali. Prejardhja e vetë këti njeriu që i hapi dyrët e modernitetit këti vendi ishte një mozaik i vërtet në vetë vete, lindur në një familje shqiptare, i përfshirë në rangjet e larta të perandorisë otomane, ndjekës i islamit të mirëfillt që e sheh imobilismin si diçka të cilin profeti paqja qoftë mbi të e qërtonte, dhe gjithashtu edhe ndërveprimin mbi kulturave dhe vendeve si një detyrim të muslimanëve. Generali e drejtoi vendin tek ndërgjegjësimin që me kohë vendi do të merrte fatet e veta në duart e tij dhe shpesh do të bëjë arbitri i fateve të një mozaiku të tërë rajonesh. Është sigurisht një nder dhe e marr me krenari këtë nder që kam të gjendem këtu e të flas për këtë rrënjë të miqësisë son të gjatë. Nuk dua të flas për të shkuarën apo për gjithë shtigjet që Muhammad Ali hapi për gjithë egjiptianët me veprimet e veta të vendosura, por do të thoja pak fjalë për pjesën tjetër që për shkak të figurës së tij që ishte kaq imponuese, ndonjëherë apo për herë ka mbetur pak sa në hije. Rrethuar nga shqiptar, generale komandant, Muhammad Ali nuk u kufizua tek këta shqiptar, por i kushtoi një rrugë të tërë në Egjipt punonjësve dhe sipërmarrësve shqiptar, jo vetëm pra luftëtarëve shqiptar. Egjipti, vendi juaj, mirëpriti shumë shqiptar, emigrant nga Shkodra, që është veriu, veri perëndimi, ynë pa haruar Korçën në një rajon në juglindje. Dhe e bëri me të njëjtën mendje hapësi me të cilën priti italianët, francezët, grekët, hebrejt e të tjerë. Më duhet të sjell ndërmend këtu se shqiptarët qofshin muslimanat e krishterë, studentë të Al-Azharit, ishin zejtar, tregtar, administrator apo edhe doktor. Me më lini të kujtoj këtu shembullin shumë interesant të një shqiptari i cili ishte personalitet i shquar i pavarësisë shqiptare, doktor Mihal Turtulli, një krishter, ishte mjeku personal i familjes Hedivale dhe pas shumë përpjekjeve shpëtoi jetën e Hadith Abbas Ilmi i dyti pas përpjekjes për ta vrarë në 1900-ën. Nuk ka dyshim që ky njeri nga Korça do të jepte edhe jetën për këtë hadith të shkëlqyer. E duke shkuar mëtej, ka shumë dëshmi të vogla të kësaj lidhjeje, me qëra fjala në 1899 Abbas Hilmi i dyti, pas ardhës si Muhammad Ali, si sunduës i Egjiptit, ndimoj një tjetër personalitet të rëndësishëm shqiptar, Murat Toptani, të përballej me durim e me dinjitet, me
sërgjynën e ti. Duke e bërë këtë, a i mbarti traditën që unis nga stërgjyshiti për t'i dhënë një dorë të gjitha nismave në ndim të shqiptarve. Sigurisht, historia vlen, ka rëndësi, dhe edhe njëherë jam krenar të them që shqiptarët dhanë kontributin e tyre për këtë vend, por po kështu përfituan shumë nga ky vend, dhe kjo na bën përulësisht mirënjohës ndaj asaj çka ky vend ka bërë për ta. Ka shumë shkrime, ka edhe poema që sjellin si dëshmi nga e shkuara ditët e sotme që janë kaluar nga brezi në brez, për sjellin ndjenjën e dashurisë, të miqësisë e një farsoj dhe të përkatësisë drejt këtij vendi. Duke ardhur në ditët e sotme, i nderuar kryeministër, na takon ne të përpiqemi e të ndërtojmë për më mirë, e të përpiqemi e të forcojmë marrëdhëniet tona. Dua t'ju falenderoj për hapjen, për disponibilitetin tuaj, për të ecur përpara duke bërë bashk një komision të përbashkët, duke identifikuar fushat tona të bashkëpunimit ku duhet të nxitim për të bërë më shumë, sepse siç ju that, shifrat e tregtisë janë shumë modeste, ndërkohë që potenciali është i pranishëm. Kështu që marr me vete premtimin për të parë personalisht, për të kujdesur personalisht, për të vendosur linjën e drejtë për drejtë të fluturimit midis Kairos dhe Tiranës dhe Anasjellta. Nuk e di nga pala shqiptare, por nga pala egjiptiane, por nga pala shqiptare ju siguroj që avionët do të jenë kurbosh. Dhe kjo linja ajrore nuk do të jetë barë për kompaninë. Krejt e kundërta, do të ndihmoj shumë shqiptarë që dëshirojnë të vinë, dëshirojnë të vizitojnë, duan të bëjnë pushimet këtu për të ardhur në këtë tokë e për të kuptuar që një herë një kohë ishte si dera e pasme atë theut ton, edhe pse asaj kohë largësia ishte shumë më e madhe. Pa dashur të marrë më shumë kohë, dua t'ju falënderoj sërish dhe dua ta përmbyll me dëshiren që ajo që ndoshta është tipari më i çmuar dalues i Egjiptit, kultura juaj e jashtëzakonshme do të jetë po kështu bazë për bashkëpunimin tonë në fushën kulturore. Ne jemi shumë të vegjël, por jemi krenarë për kulturën tonë dhe besojmë po kështu që kemi çka t'ju tregojmë njerëzve tuaj. Por sigurisht, ju keni kaq shumë gjëra për t'ju treguar njerëzve tanë. Ndaj le të punojmë së bashku, le të shohim nga e ardhmja, me bindjen që ka pasur një arsye që historia na ka lidhur kaq fort, dhe le ta bëjmë, ta shndrojmë këtë arsye në besimin se është një farsoj amaneti i paraardhësve që midis Shqipërisë dhe Egjiptit, midis shqiptarëve dhe egjiptianëve do të ketë një rrugë të përbashkët drejt së ardhmes. Faleminderit.